Ra aksidentalisht nga shkëmbia, kush është 59 vjeçari që humbi jetën, krye plak i fshatit Fushbuall. Krye plaku i fshatit Fushbuall, 56 vjeçari, Nazmi Boja, është personi që humbi jetën pasi i ra disa metra poshtë në një gremin pranë fshatit Shushic. Pas disa orë kërkimesh, ekipet e zjarfikses Elbasanit, emergjencave civile dhe ekipet e alpinizmit të kërkim shpëtimit malor, arritën të identifikojnë mjetin e rrëzuar në gremin. Boja nuk ka mundur të mbijetoj. Disa dhjetra punonjës u angazhuan për të shpëtuar personin aksidentuar, por tereni malor i vështirësoi punën e ekipeve të shpëtimit, ku është dashur ndërhyrja e helikopterit të emergjencave civile për të lokalizuar vendin e ngjarjes.